mund jetë Kostoja e njërit prej destinacioneve që ti ke përmendur dhe se kësove vetëm njërin base për të dhënë kështu një ide sa më reale. Patjetër, atëherë nëse po përmendim një destinacion brenda Tiranës, kanionin e Shumovit, mjafton që marrin makinën e tyre, nëse nuk kanë makinën e tyre mund të ikin me transport urban që kushto 1000 lekë. Për shkuar 1000 lekë, kthimi 2000 lekë. 2-3000 lekë do sajojnë disa gjëra për të ngrënë dhe 7000 lekë. Me lekë të vjetra apo? Lekë zjeta të vjetra. Të vjetra, të vjetra. 200 lekë. 7 euro, ok. 7 euro komplet aktiviteti. 7 euro? Janë shumë interesante edhe të bukura, edhe të lira, nuk ka më të bukura, nuk ka më. Me 7 euro mund të organizojmë një fundjavë.